Mirë broma, faleminderit për ftesën dhe kërkoj ndjes për ambientin, bosa dhe jo, për rrobat. Jo, të lutem, faleminderit ne që të morëm nga rutina e përditshme kështu në mënyrë të dhunshme, po kështu i dhunshëm ishte edhe kontrolli befasishëm i BKS dhe SPAK-ut në shtëpinë Elton Qynos. A mund të shantazhohet një gazetar dhe t'i bëhet presion dhe kontrole, qoftë edhe me një urdhër nga gjykata për t'i nxjerrë emrin e atij që i ka dhënë informacionin natyrisht nga këto organe, se dosja nuk ka dalë nga ndonjë zyrë tjetër, përveç se nga SPAK-u. Shiko, unë në temë drejtën mora para pak kohë është më njoftuan dikush që për këtë veprim që kanë bërë, për mendimin tim është një veprim i turpshëm, ashtu siç kanë bërë një reagim në rrjetet e mia sociale, është një veprim i turpshëm i prokurorit Behard Gjubraj dhe të gjyqtarës Atalanta Zeqiraj, të cilat duan në çdo kusht të mbyllin gojën Elton Qynos apo të mbyllin gojën gazetarëve. Është e paligjshme çdo veprim që bëhet për shkak se kemi një precedent tashmë të theksuar në gjyqësorin shqiptar të dhënë edhe nga gjykata e Strasburgut, që ka të bëjë me dosjen ose me vendimin e sekuestrimit të dhënë tek serveri i portalit të Lapsit, webfaqes. Drejtues të Lapsit e kanë kundërshtuar sekuestrimin e këtyre materialeve dhe drejtues të gjykatës, edhe pse kishin një vendim gjykate, dhe për këtë fakt janë drejtues të gjykatës së Strasburgut, e cila i ka dhënë të drejtë, sepse në asnjë ligj, në asnjë rregull qoftë botëror apo deontologjisë gazetarisë nuk funksionon që gjykata urdhëron që të sekuestrohet materiale të cilat janë disponuar në rrugët e tua informale, burimet e kushdo qofshin ato. Kështu që mendoj që rasti është paka shumë, po është thuaj se i njëjtë me rastin e portalit të Lapsit, dhe në këtë rast mendoj që është shumë e turpshme dhe shumë e paligjshme. Kjo është tipike banditeske dhe mendojnë që duke qenë që u krijuar SPAK-u dhe të gjithë kanë pritë në një krijimin e tillë në këtë formë, të bëhet shantazh në këtë formë, që të dërgohet të kontrollohet, të terrorizohen fëmijët në shtëpi për të marrë kontroll apo për të sekuestruar materialet të cilat kanë dalë po nga zyra e tyre. Ata janë të paaftë për të ruajtur materialet e tyre dhe mundohen të gjejnë fajtorë tek gazetarët. Kjo mendoj që është një veprim shumë i turpshëm dhe të them drejtën duhet të reagojnë të gjithë kolegët gazetarë, sepse nesër radha do i vi atyre. Nuk mund të shkosh të bësh kontroll në banesën ku jetojnë fëmijët, ku jeton bashkëshorti apo ku është një ambient shumë privat i joti, për çfarë? Për nxjerrje të informacionit apo për publikimin e të dhënave që po nga zyrat e tyre janë shpërndarë gazetarëve. Unë biles i sfidoj prokurorin Dar Dibra dhe gjyqtarën, ti them që unë kam dosjen e Nureddin Domarit dhe që në 10 ditët në vazhdim do të filloj të publikoj një nga një që nga këtu ku jam unë, dhe të shohim se çfarë janë në gjendit të bëjnë në lidhje me këtë veprim. Është shumë e turpshme që të marrësh iniciativë tillë, të shkosh dhe të bësh presion, sepse Elton Qyno nuk është hera e parë që shkon dhe terrorizohet, shantazhohet këtë parforme nga prokuror të caktuar të SPAK-ut. Është disa ta herë që i kërkohet informacioni, i kërkohet të mos publikojë të dhëna, i kërkohet edhe nëpërmjet mesazheve telefonike nga prokurorë të ndryshëm, edhe me thirrje telefonike, edhe me takime private, i kanë kërkuar disa herë që ne do të bëjmë një veprim të tillë. Dhe veprimi sotshëm është buhallazhën e asaj që disa prokurorë pretendojnë që janë gjithkush dhe kanë të drejtë të ndërhyjnë qoftë edhe në shtëpi private të gazetarit për t'ia mbyllë gojën që mos të tregojë burimin. Janë po këto prokurorë që i kanë nxjerrë materialet në treg. Çfarë do të bëjnë me kolegët e tjerë, të cilët kolegë të tjerë të gjithë thuajse kanë publikuar lajme për dosjen e Nureddin Domarit, të gjithë pa përjashtim? E pse vetëm selektohet Elton Qyno? Ne kemi informacion që ka individ brenda sistemit të drejtësisë, ka individ drejtues medias që kanë përdorë enkroçatin Sky apo probleme tjera dhe asnjë veprim nuk është bërë nga ato. Pse dhe sulmohet Elton Qyno, bëhet shantazhohet edhe i bëhet presion dhe mbahet mbi 10 orë brenda ambientit të SPAK-ut që nuk ka asnjë ligj, asnjë rregull që mund të mbajë 10 orë ty me argumentin se do të marrë me pyetje. Ku mendon se ka shkelur, në kallon e kujt ka shkelur Elton Qyno që po veprohet kësisoj ndaj tij me një rast të paprecedent për median shqiptare? Të them të drejtën, Elton Qyno kanë filluar ta sulmojnë që në kohën kur filluan procedurat e sekuestrimit të televizionit Ora, që në atë kohë Elton Qyno, po themi, filluan individ caktuar duke sulmuar për shkak të lajmeve dhe për shkak të informacioneve që publikon të Elton Qyno, gjithmonë informacionet të saktë. Unë e di që Elton Qyno ka pas edhe kërcnime, ka pas edhe shantaje, për shkak se është një nga personat me cilët do më komunikoj, për temi se dhe është miku im, dhe nuk e moj, dhe është i vetmi, ndër të vetmit gazetar të pak që kanë nge, fatkeqësisht në Shqipëri, të cilët
publikojnë të dhënat, publikojnë dosjet, publikojnë informacionet të cilat disa prej kolegëve fatkeqësisht nuk arrin t'i bëjnë. Jo për faktin që ndoshta nuk kanë mundësi, por për faktin që edhe ata ndoshta nuk arrin të sigurojnë. Por, e tonë që në kohën kur krijuar SPAK-u, që në kohën kur ai ka fillu të ketë akses në dokumentat të ndryshme, të cilat i servire vetë prokurorët, i servire vetë prokurorët, historikisht ka qenë njëta skemë, që ata i kanë servire të njëta gjë, veçan që ata i servirin dhe pastaj nga ana tjetër kërkojnë të mbyllin gojen, kjo është një gjë e turshme. Asgjë s'ka shkel kallu asnjëri, thjesht ka publikuar informacionet dhe paaftësinë e këtyre prokurorëve, të cilët nuk janë në gjendje të zbulojnë vrasjet apo krimet e kryer nga persona të ndryshëm dhe mundohen të sigurojnë dhënat vetëm nga dëshmitarët. Fakt, në shqyrë që pendohen këta, që prokurorët tanë të dalin të bëjnë operacione për arrestimin e personave të ndryshëm, sepse po mos ishin këto të penduarit, këta prokurorë dhe të vegjetonin. Si që kanë vegjetu për vitesh, për vitesh, që në prokurinë e krimeve të rënda, apo edhe në gjykatat përkatëse kur ka qenë. Si prokurori Dibra, ashtu edhe gjyqtarja Zeqiri. Kjo që përmendimin tim, thjesht është për t'i mbyll gojën, sepse për t'i mbyll gojën dhe për t'a shantazhu, që mos të vazhdoj të publikoj të dhëna të cilat, fatkeqësisht, disa nga prokurorët i devijojnë nga dëshmia e Dumanit apo dëshmia e personave të tjerë. Kemi raste konkret, kemi rastin e Ahmetaj. Janë po këta prokurorë të cilët evituan Ahmetaj për një kohë gjatë dhe ishte këmbgulja e medjave dhe ndoshta edhe gjyqtarit të cilët e shprehën dhe që prokuror tjetër morën me shqyrtim çështën e Ahmetaj. Është edhe rasti i Beçajit. Është këmbgulja e gazetarëve, publikimi të dhënave të tyre që prokurorët pastaj kanë lëviz për të bërë veprime ndaj këtyre zyrtarëve të tjerë. Kështu që asë një nga ka shumë prokuror, fatkeqësisht disa prej tyre në SPAK në një farë mënyre mundohen të shmangin persona me përgjithësi penale dhe falë punës e kolegëve të cilët tonë qynë dhe të tjerë, këto e kanë pas për shemët vështirë që ta devjojnë. Dhe për këto mendoj që veprimi që është bënë dhe tonë qynë ose shtjesht, fakti që ata duan të devjojnë dikë, duan të mbrojnë dikë, po se kush është ai person mund të dalë në mundet vazhdim. Unë dyshoj shumë që Elton Qyno është bërë thjesht për presion, asgjë tjetër. E kuptoj. Të falenderoj shumë Flamur Vezaj për këtë ndërhyrje nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe për solidaritetin e treguar me ne, solidaritet që normalisht duhet të tregohet me çdo koleg dhe me çdo gazetar që bie pre e këtij presioni. Faleminderit dhe ftoj gjithë kolegët e mi në Shqipëri. Mos harroni se sot i ndodhi Elton Qynës, dje i ndodhi diku tjetër, nesër duhet të vinë tek zyrat e tyre. Ne kemi pas histori të pafundësisht që në kohën ku edhe unë punoja tek shekulli, bëheshin me vendim gjykate dhe prap nuk ishte drejt të vije të kontrolloje banesën time. Mund vije në redaksi të kërkoje që mos publikohet kjo, po jo të bëhet kontroll në banesë. Kjo është banditesk. E kuptoj. Faleminderit.